Report Televizion së ekskluzivisht pamit filmike të momentit të vrasës sa Altin Baliut në 17 janar të vitit 2019 në qytetin e Korqës. Filmimi registruar nga një kamera një biznesi në Korqë, e dritë në bjatë të qfarë ka ndodhur në ekzekutimin barbar -bar të Altin Baliut nga Ulker Mustafa, ose si që njët ndryshë në Korqë, si Geri Muqi, pamit filmike të siguruara ekskluzivisht nga Report Televizion, tregojnë rethanat ordinere se si është kryer kjo vrasi në Korqë, Si që jetë në pamje, grupi të rinjve ku bënde pjesë dhe viktima Altin Baliu, që në filmime është me gjupin e kuqë, ka që në rrugë dhe me një sjeli kretë normale, pasi shokët për shëndetet me njëri tjetrin dhe takohen, Altin Baliu dhe katër shokët e ti, hipi në makinën tip Benz dhe fillen të ecin mbrapsht për të dal nga rruga kryesore dhe larguar në baneset respektive. Te kësa shojnë pamit filmike, dalohë qarë se pikërish në këtë moment, afrod një automjet tip Golf 5 që drejtoj nga Olger Mustafa. Ndërsa makina e cilë ndodhe i përbalë dhe që drejtu e si saj është Olger Mustafa, vazhdo në të ecë para dhe e shoferi hap derën, nga ku zbret Olger Mustafa edhe i drejtojt derës e pasagjerit para të benzit, ku është ullur Riger Sinani, shoku i viktimës Altim Baliu. Pas e afrod të kdera e Rigersit, ku kuj fundi dalot të hap derën, në këto moment e Olgeri, dalot të ambjull derën me forës duke përdorur të dyja duart dhe më pas që me grushta shokun e viktimes. Më pas nga makina të Benz, fillojnë të dalin të gjithë persona që ndodhëshin në të, edhe Olgeri ku fillon të ikë me vrap në drejtim të makinës të ti. Viktima Altin Baliu dalo të dal nga makina të Benz në momente që Olgeri ka qënë duke hypur në makinën e ti, dhe asë një moment nuk ka komunikuar apo të jetë konfliktuar me Olgerin. Pasi e Olgeri ipën në makinë, filon të esë me shpeci dhe në mënyrë të pak kontroluar, ku dalohë të godas Benzi dhe më pas të përplas një nga shokot Altin Baliut, të cilin e ngrenë ajer, bikofa në në makinës dhe largohet në një rrug tjetër. Viktima Altin Baliu në këto momente dalo të jetë në pjesën e pasme të makinës dhe nuk ka kontakte me vrasësin Olger Mustafa. Si pasu e goditjes së makinës dhe e tentatives për të ashtypur një nga shokët e viktimës, të rinë kanë telefonuar policinë e korqës, lidhur me njarjen dhe kanë pritur derisa të vinë uniformat blu. Por teksa që ndronë në pritit të policis, viktima Altin Baliu dhe shoku i tiri Gersi janë sulmuar befasisht me një lev hekuri nga Olger Mustafa duke i shtrirë në tokë dhe qarë kokën. Olgeri sërish ishtë largohet nga reze e filmimit e kamerës, nërko grupi të rinjve së bashku me Altinin, largohen edhe ata nga reze e filmimit duke hyrë në brendësi e palatëve të lagjes këndodheshin, por nuk ka kaluar shumë minuta dhe Olger Mustafa shfaqet sërish në reze në filmimit, ku këtë herë vrapon dhe në dorën banjë armë zjarë pistolet dhe filon e qëlon më armën drejt grupit të të rinjve, ku ishte edhe Altin Baliu. Autori qëlon në drejtim të njohë së më shumë personave pa pasu një objektiv në kokë, se duhet të vristën në atë moment, Djemët janë shpërndarë në mënyrë të qorientuar dhe se e gjithë skena nuk është filmuar më pas nga kamera, pas i ka jashtë rezës së filmimit. Rezulton se Baliu ka vrapuar duke u rotuluar rreth një palati dhe shfaqës rish në rezën e filmimit, ku duke qarë se ndiqet nga Baliu, i cili afrohet dhe e qëlon Baliu me tre plumbat dy në kokë dhe një në gjoks. Në momentin e vrasës saltin Baliu nga Ulger Mustafa, nuk ka pasu njeri, vërsh qytetari sa i mirë sfao i cili ka shkuar tek viktima dhe ka filuar të bërtas. Evrau, evrau djalin, Olger Mustafa kishte vetëm disa kohë që ishte liruar nga gjukata e koqës pasi në shkallën e parë, Mustafa ishte dënuar në nëntor të vitë 2010 me 12 vite burgim për vrase me paramendim të mbetur në tentativ në dëm të qytetarit Marko Hysoli. Nga verifikime që ka bërë report televizion, rezulton se ky person, Olger Mustafa, në këto moment duhet të ndodhe në banesën e ti pasi një vendim i datës 30 nëntor 2017 i marrë nga gjukata e koqës, e urderon të Mustafën të qëndron të në shtëpi dhe të merte kontakte me shërbimin e provës, Por këj vendimi gjyqtarës Floriera Davidi nuk është zbatuar kur nga shërbimi provës në Korç, i cili asë nuk kanë guruar të registroj qështje për Olger Mustafën me argumentin se nuk i kishtë në bërritur zyrtarisht vendimi gjysor. Pas daljes nga qelia, sërish Mustafa përfshijet në një konflikt të dytë, ku për motive të dopta, ka vrar me armëzjarit të riu nga pogradeci, Altin Baliu.